Këshilli i Ministrave në mbledhjen e rradhës ka bërë disa ndryshime në vendimin numër 419 i datës 14/4/2011 që ka të bëjë me mënyrën e pagesës së kësaj të dëmshpërblimit, për ishte për ndjekurit që janë gjallë apo trashëgimtarë të tyre. Fondi i dëmshpërblimit ishte dënuar politikë nga regjimi komunist. Këtë etujë do ndahet në mënyrë proporcionale për të gjithë përfituesit, pra të gjithë përfituesit do marrin të njëjtën shumë, por kjo masë merret vetëm në ato raste kur plotësohet kushti që kësaj dëmshpërblimit të mos jetë më masë 1 milion lekë, po në vendimin e dieshëm është shfaqizuar pika 2 VKM-s së vitit 2011, kur përcaktohet se në çdo rast vlera kësaj dëmshpërblimit është jo më vogël se 100.000 lekë dhe jo më madhe se 1 milion lekë, në ndryshim nga rregulli drejtanishëm qeveria vendos që për të gjitha subjektet përfituese parësore kur vlera totale e dëmshpërblimit është mbi 8 milion lekë, do të vijohet me pagesën e kësaj pasardhës deri në shpërndarjen e plotë të shumës miratuar. Në rast se vlera totale e miratuar për të gjithë përfituesit është deri në 1 milion lekë, shpërndarja e dëmshpërblimit do të kryhet me një kështë vetëm pavarësisht fazën në cilën ndodhet shpërndarja e dëmshpërblimit, dhe me të e me kryerjen e pagesës dëmshpërblimit për të gjithë përfituesit brenda kësaj më të ulet fiton pagesa kësaj pasardhës. Ky mekanizëm përsëritet deri në shpërndarjen e plotë të shumës dëmshpërblimit. Ky vendim do hyjë në fuqi pas botimit të fletorës zyrtare.